Prej 16 tetorit edhe në Fierë është bërë shpërndarja e vaksinave si mas parandaluese ndaj gripit stinor. 20.000 doza janë në dispozicion të personave në risk, mes të cilëve 1.500 punonjës të sektorit të shëndetësisë, të cilët janë më të ekspozuar ndaj virozave. Aktualisht kemi një vaksinim mbi 75% të popullatës, tu përfshihen grupet e riskut, personat mbi 60 vjeç, personat me smundje kronike, personat obez, ata që kanë imunitet të kompromentuar, punojësit e policisë, personeli shëndetësor, personeli arsimor. Favorizuar edhe nga koha, deri tani situata e virozave paraqitet krejtësisht normale. Situata nga virozat aktualisht është situate qetë dhe nga COVID-i, por dhe nga gripi sezonal, nuk kemi një situatë epidemiologjike, po themi të shtuar, kemi thjesht raste sporadike. Besoj kjo vjen edhe për shkak të motit cili nuk ka qenë i ftohtë dhe nuk ka favorizuar përhapjen e gripit. Në muajin shtator, në Fier zyrtarisht u regjistruan 113 persona të prekur nga COVID-i. Ndaj bluzat e bardha apelojnë që krahas vaksinës së gripit stinor të bëhen edhe doza përforcuese të vaksinës anti-COVID.